Atje ku rjedh qetë, por me forcë lumi vardar, mes shkëmbinjeve dhe tokës që ka parë shekuj historie, shtrihej Radusha. Ky vend nuk është vetëm një pikë në hartë, por një dëshmi e qëndresës, punës dhe krenarisë kombëtare. Brezat të tërë janë rritur pranë këtij lumi, që ka ushqyer tokën, ka lidhur njerëzit dhe ka qenë dëshmitar i çdo etape të jetës së Radushës. Me një histori të thellë dhe rol të rëndësishëm industrial, Radusha u bë simbol i punës së rëndë dhe i zhvillimit ekonomik. Radusha shtrihet në pjesën veri perëndimore të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Në anën jugore kufizohet me malet e vjetra të Zhedenit ose malit të Etur, kurse në anën veriore ka kufirin me Republikën e Kosovës. Me botën urbane ne lidhemi nëpërmjet rrugës regionale e cila kalon nga lindja në perëndim, prej Shkupit nëpër Radush deri në fshatrat e Pollogut. Në bazë të azhurnimeve më të fundit, fshati Radush numëron gjithsej 540 shtëpi dhe mbi 1000 banorë, rezident dhe në diasporë. Në vitin 1965, një grup punëtorësh nga Radusha, të cilët aktualisht punonin në atë kohë në Xeherorin e Radushës, nënshkruajtën marrëveshje pune me Xeherorin e Ahenit në Gjermani, dhe në vitin 1965 menjëherë ata shkuan dhe filluan punën në Ahen. Atje qëndruan deri në vitin 1968, pastaj gradualisht u shpërngulën dhe u vendosën në pjesën lindore të Gjermanisë në Berlin, ku prej asaj periudhe deri sot të gjithë radushasit ose pjesa dërmuese e banorëve të Radushës është në Berlin të Gjermanisë. Arteria kryesore e zhvillimit ekonomik prej periudhës së viteve 70-ta, 80-ta, 90-ta, por e deri më sot ne mbaremi kryesisht nga puna e diasporës së Radushës, e cila është e koncentruar dhe është vazhdimisht në mbajtjen e fshatit si në donacione, si në punë dhe në çdo zhvillim të tjetër të fshatit. Shemsi Begu dhe Hamdi Efendia nga Tetova morën disa shembuj nga sipërfaqja e tokës dhe i dërguan në Selanik në laborator. Me ardhjen e rezultateve u kuptua se bëhet fjalë për kromin si legur e nivelit të lartë. Me të kuptuarit se bëhet fjalë për legurën cilësore të kromit, firma Alatini, e cila ishte me qendër në Londër, por vepronte edhe në Greqi, filloi punimet menjëherë në Xeherorin e Radushës. Në fillim, punimet kryesisht kriheshin në metoda shumë primitive, ku zehja barteshe nëpërmjet kafshëve transportuese deri në Andrejevo apo Gjoçe Petrovin e sotshëm.
Firma Alatini punimet i zhvilloi deri në fillim të luftës së parë botërore. Në fillimin e luftës së parë botërore, fuqitë qendrore si Gjermania me aleatët e saj bullgar sollën këtu koncesioner tjerë privat si Kriegsmetall AG, e cila i filloi punimet që nga viti 1916 deri në vitin 1923. Firma Kriegsmetall AG, kur erdhi këtu, ndryshoi menjëherë të gjitha kushtet infrastrukturore, duke e ndërtuar edhe hekurudhën e parë 600 mm nga Andrejevo, do me thonë nga Gjoxe Petrovi, në Radush deri në Orashën e poshtme, duke ndryshuar edhe mënyrën e bartjes dhe transportimit të kromit dhe ndërtoi këtë pjesë që e shihni pas meje. Koncesioneri privat, i cili ishte mbikëqyrës mbi zeherore nga viti 1927 deri në vitin 1940, ishte me priardhje nga Austria. Ai bëri disa ndryshime të mëdha infrastrukturore të zeherores, duke ndërtuar edhe koloninë e epër, në të cilin ishin vendosur persona të cilët ishin mbikëqyrës mbi zeheroren, por edhe persona të cilët punonin në zeherore. Pjesa e liçenit që duket deri në rrugën kryesore ka qenë pika kryesore që quhej Nada. Dhe deri në vitin 1940 pra këtu ishin nxjerrë pjesa më e madhe e kromit. Dhe duke u gërmu, u arrit një grop shumë e thellë që në bazë të informacioneve ka qenë deri 35 apo 40 metra dhe filloi të del ujë nga gropa. Me daljen e ujit, pompat nuk ishin në gjendje që t'i përballojnë nxjerrjes së ujit dhe në vitin 1940 punimet në këtë vend janë ndërprerë. Nga ky ujë i akumuluar, u formua edhe liçeni i Radushës, i cili gjatë verës, por edhe gjatë kësaj periudhe ka një pamje jashtëzakonisht të bukur. Pas mbarimit të luftës dytë botërore, do të thonë menjëherë në vitin 1946, zeheroria kaloi në anën shtetërore të Jugosllavisë dhe menjëherë filloi rindërtimi i zeherores dhe aktivizimi i punëtorëve. Në vitin 1949 u lëshua edhe rryma elektrike për zeheroren, gjithashtu edhe për fshatarët, kështu që çdo shtëpi u mundsua të ketë nga një poçë elektrike për shtëpi. Me fillimin e punimeve pas luftës së dytë botërore, në mbikëqyrjen e Jugosllavisë, u ndërtua edhe kolonia e poshtme e Radushës, e cila kishte për qëllim akomodimin e punëtorëve, duke ndërtuar ndërtesa banimi, po ashtu ndërtuan pishinën e Radushës, u ndërtua edhe fusha e sportit, kinema, kishte edhe shitore për nevoja të ndryshme të punëtorëve dhe fshatarëve, dhe po ashtu edhe kishim edhe spitalin i cili punonte me 3 ndrime. Zhvillimin ekonomik të Radushës luajti një rol të madh edhe lëshimi i hekurudhës në vitin 1969, e cila kalonte prej Shkupit në për Radush dhe deri në destinacionin e fundit në Kërçov. Procesi edukativ arsimor në fshatin Radush ka filluar që në vitin 1930, edhe ato me plan program deri në klasën e 4, kryesisht në gjuhën serbo-kroate, kurse arsimtari i parë ishte Jevrem Muslovariçi me priardhje nga Mali i Zi. Në vitin 1946, pas mbarimit të luftës së dytë botërore, filloi procesi edukativ arsimor edhe në gjuhën shqipe me plan program deri në klasën e 4, ku arsimtar i parë u përcaktua arsimtari Selajdin Huseini dhe pastaj edhe arsimtari Nizamedin Jumniu nga Tetova. Ky proces edukativ arsimor deri në klasën e 4 ka zgjatur deri në vitin 1962. Me shtimin e numrit të nxënësve, u pa të arsyeshme që të ndërtohet një objekt i ri shkollor, pjesa e cila ndodhet në anën e djathtë ishte ndërtimi i parë që u lëshuar në përdorim në vitin 1963-64. Me shtimin e numrit të nxënësve, u pa të arsyeshme që të shtohet edhe numri i klasave. Kështu që me angazhimin e drejtorit të atëhershëm Naif Mustafa,
u ndërtua edhe pjesa tjetër e re e shkollës, që u lëshua në përdërim në vitin 1980. Në vitin 1984, me vendim të komunës së Karposhit, shkollës tonë ju ndryshua emri nga Fajkonica ju bë Boro Eramizi, të cilin e ka shfrytzuar deri në vitin 1996. Me vendimin e Këshillit të Prindërve, me kërkesë, u ndryshua përsëri emrin. Nga viti 1996, shkolla jonë përsëri e mban emrin Fajkonica. Në këtë udhtim të shkurtër nëpër Radush, u përpoqëm të sjellim vetëm një pjesë të historisë, përditshmërisë dhe trashëgimisë së saj. Ky vend mban brenda vetes kujtime, rrugët të heshtura dhe një lidhje të fortë mes njeriu dhe natyrës. Tani po ju lëmë të shijoni bukurinë, qetësinë dhe frymën që e bën Radushën një vend të veçantë. Mirupafshim.